Zotë avokat, këtë kjo për çka unë kom bo, dhe po akuzohëm këtu arsye pësun, nëse kom bo këtu dhe këtë sa kom bo, ka qenë vetëm transparenca dhe interesi publik, asë gjë tjetër. Dhe të përqoja, apo të tregoja, se si po ndihem edhe ne si veteran dhe opinioni publik. Fund të fundit, unë e kam dhënë jetën për qëtë popull dhe për qëtë mirën dhe për demokracinë. Prandaj, kur shoh që më kanë shkel këtu, kjo ka qenë për hir të transparencës dhe të interesit publik, asë një sanë tjetër. Dhe një anësis që ka kjo prokurori. Ndështimin kemi vetëm nga në qasit, ndaj qasit që ka prokuroria, jo ndaj gjykatën. Gjykatën e kuptoj si të mirëfillë dhe të rregullt dhe legjitime. Unë mendoj se çdo njeri që ka kryer krim, është meritor dhe meriton dhe të duhet të sillet para drejtësie. Pse të seleksionohen këta? A jeni në dijeni të një incidenti që ka ndodhur në datë 28 shkur dhe e më 1 mars, që quhet, që njohet si masakra e Qirëzit, Qirëzit, falni. Gjykatësi nuk tha vitin, avokati, viti 1998, që njihet si masakra e Qirëzit. Për para se të përgjigjeni, do të lexoj një list datash, sepse pyetja është një në lidhje me të gjitha këto data. Më 1 prill 1999 dhe 25 maj 1998 në dy incidente të ndryshme, që është masakra e Lubenicit. Masakra e Lubenicit. Në 15 janar 1999, që ai çka është një që tani njihet si masakra e Reçakut. Në 5 mars 1999, një sulm kundër Prekazit, në të cilin forca serbe vran Adem Jasharin dhe 60 anëtarë të familjes së tij. Dhe më 27 prill 99 që njihet ajo që njihet si masakra e Mejës, ku 300 shqiptar dyshohet se janë vrarë nga forcat serbe. A mund të shihni tani listën e emrave? Gjykatësi, në fillim pyetjen e asht, a ka DNA, a është në DNA të atyre? Thjesht një po përgjigje po ose jo. Me përgjigje po ose jo. A jeni në DNA të këtyre incidenteve të cilës apo realizova? A prokurori? Bëjmë kundërshtim, nuk ka lidhje, ka lidhje me krimet si gjatë konfliktit, po kështu edhe është një pyetje orientuese. Gjykatësi, unë dua që ta gjë përgjigjen. A jeni përgjigje po ose jo? Jeni në DNA? Po, jam në DNA. Disa jam në DNA më vonë. Jo, kaq mjafton. Kaq mjafton. Now you may ask your question. Gjykatësi, mund vazhdoni të bëni pyetjen. Avokati, a mund të shihni tani listën e emrave, pa i përmendur emrat? A mund të më thoni nëse besoni se ndonjë prej këtyre personave të kësaj liste kanë qenë të përfshirë në ndonjërin prej këtyre masakrave? Prokurori, kundërshtim, nuk ka lidhje me kundërpyetje. Gjykatësi pranohet kundërshtimi. In these proceedings, Mr. Haradinaj. Avokati, në këtë proces gjysor, zotë Haradinaj, keni dëgjuar dëshminë e një dëshmitare të prokurorisë, zonja Zenka Pumper, e cila e ka konfirmuar turpë gjykuese se prokuroria nuk po heton kryesit serb të krimeve. Mund t'ju pyes si ju bën kjo ju që të ndiheni? Mu që ndihem kesh, po të gjithë shka në Kosovë, dhe shpresoj jo vetëm shqiptartë, po të gjithë ata që me të vërtet duin drejtësi ndihen kesh. Unë mendoj që ndihen kesh, edhe serbet, edhe nacionalitetit tjera, sepse kanë viktima nga të gjithë.